Mirëmëngjes, më gjesin zënës, sot në lëndën e matematikës do marrim këto dy tema. Shumëzimi i numrave 4 shifror me një numër 1 shifror dhe shumëzimi i numrave 2 shifror. Do t'i rikujtojmë edhe një urit nga klasa e 5. Rezultatet e të nxënit për sot. Do të njohim mënyra të ndryshme të shumëzimit të numrave natyror. Do shumëzojmë dy numra natyror 4 shifror me numra 1 shifror, shumëzojmë numra natyror 2 shifror ose 3 shifror me numra 2 shifror që jep dhe shembuj, dhe të përzgjedhim mënyrën më të përshtatshme për të kryer këto veprime. Fjalët kyçe janë shumëzim, faktor, prodhim, numër natyror. Për këtë na nevojitet libri i nxënësit dhe fletoria e punës. Nëse një çokoladë kushton 125 lekë, sa lekë do të kushton 23 çokolada? Shikoni përgjigjen që ka dhënë Arbi dhe Enjo. Po ju, si do t'i ktheni përgjigje kësaj? Kujtojmë. Si quhen kufizat në një shumëzim? Faktor, shumëzim, faktor e barabart me prodhim. Kemi të renditura këtu vetit e veprimit të shumëzimit, që është vetia ndërimit e shoqërimit. Numri 1 është elementi asnjënjës dhe numri 0 është elementi përthithës. Çdo numër që shumëzohet me 0 i jep 0. Si do ta kryejmë ne veprimin e shumëzimit? Shumëzimi i një numri 4 shifror me një numër 1 shifror. Tu jepen mënyra të ndryshme të kryerjes të shumëzimit dhe ju duhet përdorni ato që ju duket më e përshtatshme për ju. Pastaj, mbasi të keni parë, do të kryeni veprimet ushtrime në 1 dhe 2. Më pas, mu ju kërkoj që të bëni dhe rrumbullakimin e numrave 4 shifror në mishen më të afërm dhe do të provoni veten me ushtrimin 3, që paraqitet në këtë slide. I keni dhe detyrat e dhëna. Shumëzimi i një numri 2 shifror. Në figurë jepen dy metoda të kryerjes së veprimit të shumëzimit të numrave 2 shifror. Ju do të përdorni atë që do ju duket më e përshtatshme për të kryer veprimet. Keni në të edhe një shembull dhe për çdo paraqartësi pres përgjigjet tuaja. Detyra, do të përvoni veten tuaj në mënyrë që ju duket më përshtatshme për të kryer veprimet dhe ushtrimet në faqen numër 119 dhe 120. Punë të bardhë dhe suksese.